الله أكبر الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. تندروار تليشيكوس. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ذا مير سبيني نتاكي من الرادس مي برغرامين نهيين امويت مذنيشم رمضان. كسا الرادة تندروار تليشيكوس كامين يتام شوم انترسانت. سيزا كونيشت تامات جيثا انترسانت. بور كامي تبين من يتام شا كارن سي تيرزا كونشم نششري. اشت زيكاتي. زيكاتي dhe dispozitat e tij. Për ta trajtuar këtë temë dhe për të nxjerrë në patë të gjithë të dhënat dhe të gjitha njohuritë që i shërbejnë xhamatit, i shërbejnë besimtarëve musliman, kemi të ftuar në studio e Krem Maqedonci, profesor në Medresen Alaudin në Prishtinë, të cilin radhë parë e përshëndesim dhe i themi mirë se erdhët dhe faleminderit që pranuat. Është knasi që ju kemi në studio. Mirë se ju gjetëm, knasia është e jona gjithsesi. Ju falenderojmë për ftesën, ju përgëzojmë për programet e qelluara në këtë muaj të shejt të Ramazanit. Përshëndesim edhe shikues kudo që janë duke na ndjekur dhe e lutim Zotin e Madhreshëm t'ua lehtësoj agjerimin dhe t'ua pranoj ibadetet e tyre në përgjithësi. Amin. Siç e dëgjuat, tema për cilën do të mundohemi dhe do të flasim sonte është zekati apo zekati dhe dispozitat e tij. Fillimisht, a mund të na tregoni se çka kuptojmë me termin zekat ose zekat dhe cila është rëndësia e zekat në Islam? Me shprehjen zekat kuptojmë një ibadet ose adhurim që e bëjnë ata persona të cilët kanë pasuri dhe i ka obligu Allahu i Madhreshëm me dhonë një pjesë të asoj pasurie në favor apo që u dedikuhet të varfërve dhe skamnorve. Në aspektin gjosor, zekat do të thot pastrim dhe rritje. Në aspektin terminologjik pra, zekati është dhënja e një pjesë të pasurisë, pjesë të cilën e cakton shëriati dhe në ato kategori të cilat i ka caktuar shëriati. Rëndësia e zekatit. Sa i përket rëndësisë së zekatit, zekati është farz për çdo besimtar i cili i plotëson kushtet. Mirë po jo veç kaq, zekati është edhe shtyllë për shtyllave të Islamit, sepse ne në jetën tonë të përditshme kemi shumë obligime, cilat janë obligime, por nuk janë shtylla të Islamit, ndërsa zekati është obligim dhe shtyllë fesë në të njëjtën kohë. Pejgamberi alayhis salam në një hadith kur i ka numëruar shtyllat e fesë, thot bunya al-islamu ala khamsin, deri në fund të hadithit, një prej këtyre pesë gjërave, pra u ndërtuaj Islami mbi pesë kondita, mbi pesë shtylla, një prej këtyre shtyllave është edhe vetë zekati. Në Kur'an Kerim me 10 herë është përmendur zekati, duke ditur pra rëndësinë e tij. Allahu i Madhreshëm e ka përmendur me 10 herë. Disa prej dietarëve thonë se 82 herë është i përmendur bashkë me namazin. Ndërsa në hadithet pejgamberit alayhis salam, vetëm Sahihul Bukhari, koleksionin e zgjedhur të hadithit, zekati është përmendur në 172 hadithe. Që në mënyrë direkte ose indirekte, në një formë ose tjetër, pejgamberi alayhi salatu wassalam e ka sqaruar rëndësinë e dhënjes së zekatit. Pra, zekati te muslimanët është një ibadet, është një farz, është një obligim, është një shtyllë prej shtyllave të Islamit që në asnjë mënyrë nuk bën të anashkalohet. Allahu i Madhreshëm në një prej ajeteve thotë: "Wa aqimus salate wa atuz zakate." Falni namazin, mirë po edhe jepni zakatin. Të bazuan këtë ajet kuranor, Ebu Bekri, një prej halifeve kryesorë të këtij umeti, thotë: "Wallahi la uqatilanna man farraqa baina salati waz zakat." Për Zotin e Madh, kam e pengue, do ta pengoj atë njëri i cili mban dallim në aspekt normativ mes namazit dhe zakatit. Pra e ka konsideruar dyja të njëjta, sepse në 82 ajete kuranore kanë ardhur bashkërisht namazi me vetë zakatin. Po,
a mund të flitni diçka për urtësinë e obligueshmërisë së zekatit në Islam? Realisht nuk ka asnjë ibadet në fen ton të pastër që mos të ketë urtësi të shumta. Pa marr parasysh e kuptojmë apo nuk e kuptojmë ne. Sa i përket urtësive të zekatit, dietarët kanë numëruar disa prej tyre. Të parën e kanë konkluduar nga vet emri tina, zekat pastrim. Atëherë çka pastron? E pastron personin i cili jep zekatin, e pastron pastorin dhe e pastron personin i cili merr zekatin. Personin i cili e jep zekatin e pastron nga disa cilësi jo të jashme për besimtarin, siç është kopracia, egoizmi, dashuria e madhe e tepërt për mal, për pasuri. Për këtë arsye zekati e pastron ato nga këto cilësi që nuk janë të jashme për një besimtar. E dyta e pastron vet pasurinë, sepse në pasuri nuk është pyetje vetëm haku jot, po ato kanë hak edhe skamnorët, edhe jetimet, edhe ata të cilët nuk kanë. Allahu i madhreshëm në një ajet kuranor thot: "Wa fi amwalihim haqqun lis-sa'ili wal-mahrum", edhe në mallin e tyre, pra të tyre që janë të pasur, kanë hak ata të varfërit dhe ata të cilët janë të privuar nga pasuria. Me një fjalë, pra prej urtësive të zekatit është pastërtia. E dyta, rritja. Zoti i madhreshëm i ndihmon atij që ndihmon tjerëve. I jep atij i cili i jep tjerëve. I ashton pasurinë atij i cili ndihmon të tjerëve. Thotë në një ajet kuranor: "Wa atmu ma ataytum min zakatin turiduna wajha Allahi fa ulaika humul mud'afun." Nëse jepni zakat për hir të Zotit, unë këtë zakat e shumë fishaj. Unë e këtë pasuri të këti personit e dyfishaj. Sepse në themi, zakonisht një jetin e përdiqme, na, apo fetarisht në thujmë, bereqeti është ma me vlirë se vetë pasuria. Të kesh bereqet është punë e madhe. Shembull konkretun mund ta, për shembull mund ta blej një mjet, fjala vjen 20 euro, edhe një tjetër 20 euro, mirë po njën 20 euro, une ja shohorin 5 vjet i tjetërit më ndodhë që ja shohë 2 det. Pra kjo është bereqeti. Allahu i madhreshëm ka garantuar bereqet për atë person i cili e jep zekatin. Për urtësive tjera që nuk bën në asnjë mënyrë të anashkalohet është falënderimi ndaj të mirave të Allahut madhreshëm. Në fjalë popullore thot: "En'amu idha shukirat karrat wa idha kufirat farrat." Në metet nëse falenderohen besen edhe shumë fishohen, ama nëse përbuzen, ato shkojnë. Edhe një pikë tjetër, një urtësi tjetër e kanë cek fukahat. Kanë thonë, dhënia e zekatit ja mbyll derën apo dyert e haramit në të varfërin, në skamnori, në nevojtari. Shumëherë varfëria e shpijen dikën të vepra cilat konsiderohen të ndalume, si për shemëll vjedhja, mashtrimi, kamata, fojdja e të nxajshme. Për nga mire al-Islam thot në një hadith, ka del fakru e jeku në kufren. Varfëria shumëherë a rrezik që qëtë prej feje, sepse varfëria s'ka ishme, qëtin më bo gjara cilat realisht nuk jenë t'jeshme për një besimtar. Atër nëse t'ja jep që atë pasuri që Allahu i madhreshëm t'ka obligue, për bohe shkaktar që meruit që atë përsan, parona të vepra cilat jenë të ndaluara, për të njëtën ku e ruën edhe shësrin, sa e kur vjedhe vjedhe pasurin e dikojna, a e kur mashtran e mashtran dikon, a e kur merë me fojde ose me komot, a i bashkëpëna me dikon. Për këtë arsye, pra dhonja zekatit ka shumë urtësi. Dhe të fundit që kisha me cek të urtësi të zekatit, nëse dojna me ditë vetën, sa jena besimtar dhe sa jena musliman, se cili prej neve do të me këshyra jep zekatin ajo. Për nga mirë al-Islam ka thonë, inë në min tamami islamikum, në të du zekat e mualikum. Nëse dënë me ditë a je musliman, ta mën ashtu që shdo të këshyra vetën e a ke dhonë zekatin. Kanë thonë djetartë, pëse s'ka thonë këshyra vetën e a ke falë namazin, ose a ke shku në haqë, ose a ke agjerue. Për arsye se kem plët namazlit që falen, për nuk e jepin zekatin. Kem plët që agjerojnë, për nuk e jepin zekatin. Ama të rallë, të se heqë janë atët cilë të jepin zekatin e nuk janë namazli. Zakën është ajë cilë e jepë zekatin, kom më kom prej atyre që falet, e prej atyre që agjeron, e prej atyre që nështë edhe ka kryhoqin. Për këta për nga mire sallallahu ta'ala aleyhu sallem, për më nga të regu neve që na me mod vetën, nga ka thonë, inë min tamami islamikum, në të edu zekat e mualikum. Nëse doni me ditë vetën, a jeni musliman ashtu që shdohet, kësur në vetën e keni dhonë zekatin ashtu që shika, ju ka ordrua Allahu i madhreshëm. Atëherë, a mund të dim se kush e ka obligim zekatin? Cilat e në kushtet e obligueshmërisë? Po, i kanë cek juristet, apo fukahoja si që quajnë ana, kushtet e obligueshmërisë, e para për ty në është jetë besimtar. Normal se imani të na, fetarisht, është aja bazën bitë cilën sajohen dhe ndërtohen i badetet.
E dyta është të jesh në moshën madhore. Sipas mëdhëbet apo shkollës juridike hanefite, ai njeri i cili është në moshën madhore nuk e ka obligim me dhonë zakatin, ashtu si kurse nuk e ka obligim me kryen namazin ose agjerimin. Tjetër, edhe nëse posedon pasuri. Edhe nëse posedon, ka shkolla tjera juriste fetare që kanë thonë nëse kryen është më mirë, po sipas mëdhëbet hanefi thonë nuk e ka obligim. Nuk e ka obligim. Pika tretë është të jetë i mençur psikikisht. Për arsye se neve Islami na ka obliguar të kujdesemi për ato që është i smut. Jo ai me smundjen e tina, varet çfarë ka, pa marrë parasysh dën apo nuk dën, ai nuk ka mundësi të kujdeset për dikën tjetër. Për këtë arsye është i liruar prej ibadete. E tash kisha më përqendruar më shumë dy kushte kryesore. Është arritja kohës së caktuar, që ne në shkencën e fikut të quajmë arritja në sabet, edhe kalimi i një viti hënor, që ne në shkencën e fikut të quajmë hawalanil hawle. Këto dy kushte janë kushtet kryesore sa i përket obligueshmërisë së dhënies së zakatit. Kohëta e caktuar është 85 gram ore, vlera tyne. Me qenë se vlera e banknotav ose porëv ka njëherë devalvën, bijen, gritet, atëre në shkojnë me ore. So kushtojnë 85 gram ore, vlerën e tyne, kush ka pasuri që arrin këtë kohët, aje ka obligim me nëzirë zekatin në vlerë 2.5% të asoj pasurije. Ose nëse e matë me argjent, do të më shku me 700 gram argjent, prap e jep vlerën 2.5% të ti. Edhe të njëtën kohët të kaloj një vitë hënorë. Është një prej dietarëve me emrin Abdurrahman Dehlevi. Ai ka qenë shumë i suksesshëm, mendoj, në sqarimin e këtyre dy kushteve. Ai thotë kështu: Zoti i Madhreshëm e ka caktuar 2.5% kuotën për me dhonë zakatin. Më falni, atë përqindjen për me dhonë zakatin, të posë parasysh se nuk është krejt e thjesht, që nuk luan kur faroli në kurimin e cilësive negative të personit që jep zakatin. Po të njëjtën kohë nuk është krejt e thjesht sa që nuk ndikon fare kur i ndihmojna dikujna në të varfëri. Edhe ka thonë, e ka caktuar Zoti i Madhreshëm periudhën një vjeçare për arsye se të biznesmenët, të punëtorët, të ata cilët kanë pasuri dhe kanë arritë kuotën, konsiderohen të pasur, zakonisht për një vit mendohet se ata ecin para me pasuri. Edhe Zoti i Madh nuk e ka bërë çdo muaj për mos më konstant ngarkesë për këto ai cilë jep zakatin, pas nuk e ka bërë më në periudhë më të gjatë kohore që të humbë efektin e pastrimit të njeriu nga ato cilësi negative të cilat janë. Pra, tjetër kusht është që kjo pasuri të jetë të pritë nga nevojat elementare. Në tash e shohë me dhurëcine vetë islamit që me i badetet e tina nuk ka bostë të ngarkesas njëhere. Zotë i Madhreshëm nga ka obligu neve me zekatin, mirë po kur t'i kryna nevojat tona elementare, nëse kena pasuri tepër, atëre duhet jepet zekati. Prej kusht e tjera është e mështë kemë borqe. Ne në shkencën e fiku të kemë regull, hukukullah me bënije tunë alel musameha, me hukuku le ibad, me bënije tunë alel mesheha. Nëse kem obligime ndaj njerëzve, të zekati bjen obligime ndaj Allahot të madhreshëm. Pra fillimisht e kryi borqin tem që kam ndaj ndo një personi, masanej nëse mjetë kohët e caktuar, apo një sobi, atër kalojte zekati. Të obligime ndaj Allahot të madhreshëm. Në cilat llojet pasurisë obligohet zeqatja? A janë të gjitha llojet e pasurisë që obligohet zeqatja apo ka llojet veçanta? Ka llojet veçanta. 5 llojet kryesore të pasurisë obligohet zekati. Disa dietor kanë thonë varësisht se çka punon njeri, varësisht se çfarë detyre kryen, varësisht me çka merret. Ajo kryesore është orja dhe argjenti. Ne kemi zekatin e orit, në argjent, në banknota, zekati në kofsh, zekati në mallra të cilat përdoren për tregti, zekati në fruta dhe të mbjellura dhe zekati në pasurinë toksore ose dzeje. Këto janë 5 llojet kryesore të pasurisë që shariati e ka bë obligim nxjerrjen e zekatit. Ne në kohën tonë zakonisht e këshyrum, nëse jemi prej aty në proce nuk merremi me ndaj diçka, ndaj profesion, fjalla vjen me ndaj firm shtozve ose me ndaj tregti ose diçka, zakonisht ata cilët kanë hyra më jore sene, e motin në sobën e tyne me ari dhe argjent. Disa prej djetarve kanë thonë, është tërësia Allahot Madhreshëm që e ka caktue në sobën në ari në argjent. Të posë për asyush se ari është e pasuria që në këtë dunia nuk i humë vlera. Ari nuk devalvan.
Ore nuk ndryshon me ndryshimin e qeverive. Ore nuk i humb vlera me kalimin e kohës. Ore është problem të falsifikohet, edhe për këta, edhe në shtet, edhe çdo kund mbetet pasuria kryesore e deponimit. Edhe Zoti madhreshëm pikërisht për këtë arsye, të parën që ka numëruar pra është në orë dhe në argjend. E dytë të tham në shtoz, edhe këtu ka një sob ose ku të caktuar, nëse arrijet ajo, duhet jepe diçka prej tyne. E treta, për shembull, nëse dojna me ditë mujna, për shembull të delet, nëse arrin numër i tyne në 20, duhet jepet një prej tyre. Të lëpët, nëse numri atyne arrin në 30, duhet jepet një mështjerë prej tyre. Një mështjerë e cila kanë mbush një veç. Nëse arrin 40, një e cila kanë mbush 2 vite. E kështë me radhë tani. Të perimet, të pemët, të mbjellurat, të mbjellurat dhe të korat i japet 5% ose 10%. 5% ose 10%. Dëso prej djetarëve... Që kanë ti të gruri, se të dishikusit janë shumë të interesuar kur është fjala të gruri, se ne kemi faktikisht mas shumë ti që japin zeqatën janë ata të cilët mbjellin grur. Ashtu si që kemi vrejt në teritorin e Kosovës. Realisht e gruri, në tashtë duhet me i logarit pak edhe shpenzimet e bujkut që i bën për mbilin e grurit. Se na fetarisht e kemi një regull që jepet 5% nëse ujit në kohën e pejgamberit al-islam ka qenë e till, tash djetarët kanë bënë një analogjie, kanë thonë nëse ujitet prej shiut ose vetvetiu prej burimit ndryshme, atëherë duhet jepet 10% e grurit. Ndërsa nëse ne e ujitëm, me një fjallë, bojmë shpenzime, atër duhet të japet 5%. E tash unë kështu thonë, që tash kemi edhe shpenzime shtesë. Plera kimike, nofta, pagimi mjetë eftëkorjes, shpenzimet e tjera. Këtu kështu thonë se doktor Jusuf El Karadovin, librën e tina Fikhu Zakat, e ka dhonë një mendim, thotë se këtu është mirë që bujku fillimisht të hijek të gjitha shpenzimet, e veta, soj kanë kushtuat diri so ka orë të kurja e grurit, pas të nej, aja që i ka mbet fitim, prej sojna e jep 10%. Aja që i ka mbet, prej sojna e jep 10%. 10%, jo 5%? Jo, fillimisht e hjekum pro shpenzimet. Ketë hjekum komplet shpenzimet, pas taj e jep 10%. Ose nëse nuk i hjekum shpenzimet, ka një mendim tjetër, e jepum 5%. E sojna. Edhe e fundit ke, pro, zekatin e dzehe, nëse dikush, për shembull, qatë punës tina, ose minatorët, ose diçka, mbaret, nëse është tash pasuri private, edhe gjenë ato, duhet jepet zekatin e sojmë, varsisht se qka është ajo. Aja mund tjetë naftë. Pasurinë në të kësore është. Nëse meret për nevojat familjare tina, nuk ka zekatin në të. Nëse përdoret për trekti, duhet të nëzirët zekatin 2.5% e soj. Në cilat llojet pasurisë nuk obligohet zekati? Zekati nuk obligohet në ato llojet pasurisë të cilat konsiderohen nevoja elementore të njerëzit. Për shembull, nuk ka zekat në vend banim, shtëpi ose banesë ose, edhe nëse e ka vlerën e madhe. Nuk ka zekat në mobilet e shtëpisë, të banimit, shtrojat, mbulojat e të ngjashme, nuk ka zekat në to. Nuk ka zekat në mjetet e transportit, sot për shembull vetura. Edhe nëse ka vlerë të madhe, mirë po konsiderohet nevojë e kohës, mirë po nuk ka zekat në to. Nuk ka zekat në mjetet artizanale, mjetet e punës, mjetet që përdoren për bujtësi, në asnjë prej tyre nuk ka zekat. Mirë po këtu mos të harrojmë, kisha dashur me cek pak një çështje se zekati llogaritet në fitimin që sillet prej tyre. Për shembull, dikush e ka një puntari ose një fabrikë. Në vetë fabrike nuk ka zekat, edhe nëse ka vlerën e madhe. Ama në fitimin që në asjel fabrika, të është duhet jepet zekati. Për normal, e dikush, që thati ju të monedha. E, sigurisht. Ama dhe me thonë, mjetet e punët cilat ti i merë për zhvillimin e pasurisë tone, fillimisht nuk ka zekat në tu. E ta në kësyret pra resul mal që qujnë anë në fekë, po ajo pasuria kryesore që mëtë kapitali, që mëtë të mbledhëm ato. Po është një pyetje që vazhdimisht trajtohet edhe vazhdimisht kërkohet në veçantin nga gjinia femërore, të stolit të cilat ato i mbajnë vetëm për të stolis në momentet. Po, zekatin e stoli si pas me dhebet hanefi duhet të jepet. Si pas imam e buhanifës duhet edhe është obligim të jepet zekatin e ari pa marë parasysh
a është për deponim apo është për stoli. Me dhebe tjera, shkolla tjera juridike e kanë lejue të thonë se kjo nuk është pasuri e cila zhvillohet. Edhe nëse jepet zekati, ajo e hanë vetë vetën, kështu që e kanë lejue atë femër e cila ka ari, mirë për e përdorë për stoli. Amo nëse përdoret për deponim, apo merët si deponim i pasuris duhet jepet. Edhe njëherë për bëjt dalimin pikat shkurtra, si pas imam e bëhanifës, duhet jepet dhe është obligim. Ndërso si pas tri me dhebev të tjera, nuk është obligim zekati në ari. Me të njëtën kohët, me të njëtën kohët. Si pas hanefive nuk ka dalim aj ari cili përdoret për stolime ato e cili është për deponim. Me të njëtën kohët, nësë arrinë 85 gram, do tjetër i ndërum. Efendi, është një problem se në Kosovë, për shemull, ari është i përzirë me legura, kategorisë shumë të fëporë, do të 14 karatë. Ndryshe është ari i cili vjen nga shtetet arabe që është 18-21-24, ose që vjen nga India që është 21-24, dhe thëtë është ari maj pasër, është ari taman. Për dhe sa këtu janë stoli, po ma shumë bijuteri, i takojnë bijuteris, se sa i takojnë arit. Ka disa djetarë që të kanë thonë se dohet merët në arit pasër të matet, mirë po ka një mendim tjetër që kanë thonë, do të merët shumica atina të këshyret, ose vlera. Nëse shumica asoj ari është ari, atër konsiderot ari dhe do t'ja pet zekati për të. Nëse shumica atina konsiderot material tjetër, nuk është ari, kanë thonë atër e nuk o zekat. Veç me gjithat, do t'ja pet zekati nëse arjet një sobe e tina. Për dhe sa në bëtë njohër se në cilat pasurin nuk obligohet zekati, në cilat kategori lejohet dhe një zëqatit ju veç e thatë këtë në cilat loje, po kategori tani? Kategori ti ka caktua Zotë i Madhreshëm në një ajet kuranor në surën Teube. Kategori të shëqërisë është qëllë, ato kategori të cilat duhet të investohet në to me dhenjën e zëqatit. Kujtja japim zëqatit, me një fjallë, ajeti kuranor thotë inë në mes sadekatu lill fukara, më të vërtet, zëqati është për të varfrit. Kush konsiderot të varfrit së pas shëriatit? Gjde përson i cili nuk e arrit kuotën e caktuar, konsiderot të varfrit. I varfrit mund të ketë në pronsi diçka. Mirë për jetën e tina nuk e bën një jetë mesatare në aspekt material, një jetë normale. Jetën e tina e zhvillon me vështërsi, këtë që u të varfrit. Kategoria dytë, u el mesakin, të ngratit. Të ngratit janë ata përson, vëbektit, janë ata cilët nuk kanë asgja. Cilët varfri ekstreme. Lill fukara, ul mesakin, ul amilina aleha, nënpunësit e institucionit të zekatit, me një fjallë inkasantit. Allah i Madhreshëm i ka leju ata që ta marrin një pjesë të zekatit, se neve është shumë normale kur t'ja marrim kohën e tyne dhe t'ja marrim mundin e tyne, që ajnë fund mojt të ketë një bëles prej asojna, pra prej zekatit, për familjen e ti dhe për nevojat e ti. Wal muallafat kulubuhum, për sistemimin e atyre të cilët janë të dobët në islam, o fir rikab, për lirimin e robit. Te lirimi robit, pra islami e vlerëson shumë lirin, për këtë arsye, na ka thonë se edhe prej zekatit, nësë është në pyetje me lirua dikon, atëre e kini obligim që të ndihmoni ati personi. Për tu kemi, do thëtë, në basë të këtyre kategorive, ne qëndojmë në një shtetë, që normal nuk është e drejta islama e cila vendosë rrën e shëqëror. Sigurisht. Atëherë, është institucioni i bashkisë islame e cilin varet nga... Tash, inshallah, dhe të po. Valgore min, ofise bilila, më të flasim për këtë rast. Valgore min janë ata cilët janë të zhytur në borqe. Ata cilët janë zhytur në borqe me kusht që nuk mënet me la borqën e tina, edhe borqë e tina është urgent. Atëre e kemë obligim që të ndimojmë ati, ofise bilila edhe në rrugën e Allahot të Madhreshëm. Mas shumëti që kanë folë djetarët dhe kanë diskutua, është fondi në rrugën e Allahot të Madhreshëm. E sidomës, juristet bashkohor, cilët kanë thonë se, në rrugën e Allahot të Madhreshëm, hynë të gjitha ato kategori që në një mënyrë apo tjetër, ja kanë qitë si synim veti, ruajtjen dhe përhapjen e fjales së Allahot të Madhreshëm. Ruajtjen dhe përhapjen e fjales së Allahot të Madhreshëm.
Në këtë rast, bashkësia islame e Kosovës e ka atë synim, ku në nëmbrellën e vetë e ka medresen edhe ka fakultetin e studimeve islame. Mirë po djetarë... Faktikisht është mbrojtë i lerave islame, është mbrojtë i të dhe... kur ata kanë preferuar se zakatit jepet pikrisht për ata cilët e mbrojnë dhe lartësojnë fjallën e Zotit. Kanë thonë neve zakatin e jepëm, ose për ato kategori që ato kanë nevoj për vetën e tyre, ose për ato kategori që na kemë nevoj për ta. Shoqëria ka nevoj për ta. Ato kategori që kanë nevoj për vetën e tyre, e varfri, meskini, a i cili zhytur mbërgj, ama na që kemë nevoj për ta, na që kemë nevoj për ta, tash inkasant, na kemë nevoj, shoqëria ka nevoj për ta, wa fi se bilila, edhe ata cilë të mbrojnë fen, shoqëria ka nevoj për ta. Tash, na si shoqëri kemë nevoj për institucione fetare, na si shoqëri kemë nevoj për nxënësat e dijes të cilet në estra mendojmë të jenë të përgatitur mirë dhe punëtor të zëllshëm e të vyeshëm për përhapjen dhe mbrojtjen e fjalës së Allahut të madhreshëm. Për këtë arsye, dietarët bashkëkohor kanë thonë, nëse ndihmoni të varfëri është problem, nëse ndihmoni institucione të cilat e mbrojnë fen është problemi edhe më i madh për arsye se këto nevoja personale ndërsa këto nevoja shoqërore. E ti po ndihmon dikujt si realisht jo çekin ka nevojaj. Po edhe ka nevojaj, po ka nevojë edhe krejt shoqëria për atë person. E normal që na kemi nevojë për një nxënës të medresës, edhe për një të fakultetit studimeve islame, që ai nesër pra të jetë një kadër e përgatitur, edhe punon për avancimin e fjalës së Zotit të madhreshëm. Pejgamberi alayhiselam në një hadith ka thonë, "Men kharaja fi talab al-ilm fa huwa fi sabilillah hatta yarja." Kush del në kërkimin e diturisë. Ai është fi sabilillah. A jeti kuranur ke? O fi se bili la. Nërso këtu për nga mira l'Islam, për nga të rëgën se në qitë kohë të rëfi se bili la, në rrugën e Zotit madrëshëm, për he kanë edhe në zonsat të cilet e mësojnë fen e Zotit të madrëshëm. Edhe ata që u dheqin e menagjojnë. Edhe ata që u dheqin e menagjojnë e jetën fetarën përgjësi. Pika e fundit apo kategoria fundit është u ebni se bili, o dhëtari i cili jetë gjatë rrugës jetë patë mira materiale. E kemë obligim të ndihmojmë deri sot të arrinë në destinacionin të cilën ja kam sy. Do të thonë mundu me përdorë zakatin. Mund na përdorë zakatin. Feridatun min Allah wallahu alimun hakim, është obligim për juve që ta dërtni zakatin në këto kategori të përmendura, Zoti me dijen të urtësinë tina i ka caktuar edhe ka ditë më së miri kujna i takon zakatin. Efendi, është një çështje normale se ende vazhdon të ketë njerëz që nuk mund ta kuptojnë zeqatin edhe sadakajtul fitrin. Sadakajtul fitri gjithashtu është një temë që faktikisht nuk mund dalim nga kjo emision pa në dhëndë sharime për këtë. Sadakajtul fitri, norma atina është vazhjep. Sadakajtul fitri jepet me përfundimin e muajt të Ramazanit. Edhe sadakajtul fitri është një shumë ma e vogël në krasim e zekatin. Sadakajtul fitri më pëthuj se shumica e banorve e kanë obligim me dhonë sepse ndryshën nuk ka një sobë edhe pse këtu ka djetarët kanë divergjenca rreth kësaj pike. Zekati është farz obligim i prerë e cili arri jepet me përqindje mbarësisht prej pasurisë që kije. Ndërso sadakatul fitri është një norma e tij është vajib, jepet në fund të Ramazanit, para faljes së bajramit, mirë po nuk dhëtë se dikush e ka dhonë sadakatul fitri në është dhe është liru prej zekati, në asë një mënyrë. Se sadakatul fitri është një obligim e cila norma ati është vazhjep, ndërso zekati është një obligim e cila norma ati, e cili norma ati është farz. Pra norma e zekatit dalën nga norma e sadakatul fitrit, si kurse dalën edhe vetë në sencën e tina. Për arsye pra se thamë zekatin e japëm në bost përqindjes që kena. Nërso vitrat e japëm ashtu që shka orët në hadith për nga mbirit a.s. me sa 4 kg grumë. 4 atash në japëm zakonisht lirën e tyne në Kosovë 2, 5, 10 euro këtu dikunsilet për antar. Edhe për vitra për shamë në dalim tjetër është se në këqyret mosha e japë edhe për të voglin dhe për të pasalin dorenë. Ndërso zakatin e ka obligim vetëm ai i cili ka hyrë moshën madhore që ka pastorinë dhe ka arritur nisomin e caktuar. Kujt do të jepet sadakatul fitri kur dihet se ka ndodhur dhe ndodh gjithashtu kur njerëzit e nënçmojnë njëri tjetrin thotë ti je rrit je shkolluar me sadaka me vitrat e mia. Kështu ndodh tek populli se njeriu gjithçka mund ndodh në moment. Zakonisht tash prej adab
prej edukatës të atina që jep zakatin është që me dhonë zakatin edhe mos me përmen. Me dhonë zakatin edhe mos me përmen. Mirë po, nëse e ka bo këtë pun, a i ka gabu shumë. Edhe realisht i ka humbë të mira të veta që i ka bo para Allahot madhreshon. Mirë po të kemë parasysh një qështë duhet të dim. Edhe sadakatul fitri duhet të derdhët në ato kategori që derdhët zakati. Inë me sadakatul il fukara, me të vërtet sadakat, e sadakat këtu kanë thonë juristet islam, është për qëllim, edhe zakati po edhe sadakoja. Nuk duhet të deli jashtë këtyre të të kategorive. E prej këtyre të edve, thamë kenë, disot që ka nevoj për vete, disot që na, si shosri kemë nevoj. Ata që kemë na nevoj për ta, kënë edhe në zonë së të dijes apo dituris, që realisht preferohet edhe sadakatul fitrin, po edhe zekatit derdhet në fundin e tyre, sepse nevoja është me madhe, një të nko edhe shpërblimbi para Allahot madhreshëm është maj madhe. Atër, si për ambedet puna është se ka keq përdorime, kur njerëzit e orientojnë gjithë ka. Për derisa, ajo që thatë ju, kategoria e atyre që kisha desht me cek një fjallë. Në fjallë, na është normale që na qysh prej fillimi e sëru ma jetin kuranor, fukarat, biskit dhe rand. Na gjithë dokujna i thujna me dhonë zekatin, pa dhe sadakatul fitrin në këto fonde që i ka caktua Allah i madhreshëm. Imam Merginoni në libren e ti El Hidaje, që konsideruhat bazë në shkencën e fikut, thot, a njëri që ka, që ka me hangër, është qenë, ditën e bajramit, për 24 orë, ati nuk i jepen vitrat. Pra ndaj, gjithë njerët në i thujna, kujtov mirë ku pëshën vitren tane, se nëse qaj përsan, i cili qaj familje, që pa jajab vitren, ka dëpënum ma te përse 24 orë është qem, është frikë që sadakoja jo të përshkan hoqë. A mund të zavendësoj tatimi shtetëror, tatimet bi pronë, tatimet bi, që ka janë këto, tatimet e ndryshme, bi shqitje, këtë që ka janë, a mund të zavendësoj zeqatin? Kur dhjetë dhe thëtë që ne u kuptuam. Realisht, tatimin shtetërore nuk e zavendësojnë zekatin. Edhe nuk mujna më thonë, ose nuk mënet një besimtare, sinqertë më thonë se une i kum paguë tatimet ndaj shtetit atash, e kum paguë dhe zekatin. Për arsye se dalën zekati nga tatimin shtetërore në disa aspekte. E para, zekati është i badet urdhën prej Allahot madhreshëm. Une kër e kryi zekatin, une mendoj edhe bëj me njetë se pëbëj i badet pe kryje një farzë zotet madreshëm. Një farzë zotet madreshëm. E dyta, nuk është i badet tatimi. E tjetër dishka, zekati dalën nga tatimet në aspekt sasis, një sabi ku të është të caktume si pas shëriatet e nuk ndryshën derin ditën e gjukimit. Tatimet shtetërore ndryshojnë më varsisht prej kohës, prej momentit, prej rëthonat, prej ndrimit të dhezve. Tjetër dishka është se na, thojna, tatimet obligohen më vërësisht ka njerë prej shqitjes apo prej qërkullimit modet. Tatimi mi vlerën e shtuar e zdiqka, fëtërisht ne e kemë të saktuam kohen, pra a këtë etapën kohore që të kaluhet një vetë. Mirë për në thujnë a kështo. Në gjithë besimtar, fillimisht lirohet prej obligimeve dhe borqeve të ti që i konë dhe shtetit. Pas ta i këqyret pasurije soj kamet. Edhe prej që soj pasurije duhet të nëzire 2.5% shisojna. Për arsye se tatimi nuk e zavendësa në asë një mënyrë zekatin. Tatimi është diska tjetër, zekati është ibadet. Është urdhën prej Allahot madreshëm që në asë një mënyrë nuk bënd të lijet. Po këthejnë edhe njëre në fillim, pra pejgamberi alayhissalam neve në ka thonë, nëse dënë me ditë vetën, a je besimtar, e sinqert a ju, kësire vetën a jabë zekatin. Inë në minë të mami islamikum, në të edu zekate e mualikum. Nëse dënë me ditë vetën, sa je musliman, kësire vetën që shë këndonë zekatin. Atër për në mbetet edhe zekat, edhe vitër që fondi bashkis islamet jetë ajë esenciali ku duhet... Fondi i bashkis islamet është fondi me i preferuar për djetarve bashkohor. Doktor Vebi Zuheli, librën e ti Fikul Islam o dille të hu, kur flet për kategorin uafis e bilila, e preferan edhe thët bënd të jepet zekati tek ato institucione të cilat punojnë për mbajtjen, avancimin dhe për hapjen e fjales se zotit madreshëm. Edhe qysht tashmaheret kanë thonë se shpërblimi është i dyfesht, për arsye se ata nuk kanë nevoj veç për veti, pa edhe na kemë nevoj për ta. Atër e fëndi në fund,
Cila do të ishte porosia juaj për besimtarët për të dyja, edhe për zeqatin, edhe për vitrat? Kështu, edhe pastoria, edhe varfria është sprovë për Zotit. Normal. Ta kemë parasysh, jemë të jetue në sprovë për Zotit. Mirë po jemi në një sprovë ose në një provim që realisht nuk e dim kur në tërhije kënë fletën e përgjigje. Aji cili është i meqëm, a në zitën, sa ma shpet me gryu i badetet e tina dhe më morë pëjina të Allah i madreshëm edhe në bosë që aty në pëjinave dhe shpërblehet. Na jemi në jetë që e kena fillu e na ka dhonë Allah për nuk e dim kur e mbarojna. Pra ndaj mendaj edhe i përësis gjithë që muaj i Ramazanit është një ko esenciale por me kryu i badetet tona edhe me morë shpërblim në Allah të madreshëm edhe të njëtë në ko mi u gjinë dikojna e me ndihmu e dikojna ose mi ndihmua institucionet që folëm deri tash e medresës, e nxënësat medresës për vazhdimin edhe mësimin e tyre, edhe thjesht është muaj i aktivitetit. Na më duket sikur e kemi keq kuptuar pak Ramazanin, se po mendojnë se në Ramazan duhet më pushue. Për kundrazi pejgamberi alayhiselam në Ramazan ka punue. Në Ramazan e ka rrit aktivitetin e tij. Bile, edhe ato punë më të vështira e ka kryer në Ramazan. Luftën e Bedrit e ka bën në Ramazan. Çlirimin e Mekës e ka bën në Ramazan. Më nga të regu e neve se Ramazoni është muaj i bereqeshëm, i sukset se vi arritjem. Pra ndaj na do të punojna, do të jepëm zekatin se Allah që në bereqetën e ashtë të pasurin tonë. O me atetu min riba, li erbu o fje mbali nas, fela erbuin të Allah. O me atetu min zekatin të ridu në vëqë Allah, fa ula i ke humul më daifun. Jo që ka të mërnit bashkëpunani me zveti, me komate, me riba, edhe me dëni se uritet pasunia keni të kotë. Ska bereqet ato. Ndërso kure jepëni zekatin, edhe sa da ka të lëfetër në këtë rast, për hirë të Allahot madreshëm, ta keni parasysh se Zotë kam jafë shumë fishua. Edhe juve të ndëruar të lishikuas, nuk në mbetë gjithë tjetër, përveç se t'ju falenderojmë për vëmendjen tuaj, dhe shpresojmë të takohemi sërish në emisionet e radhës, por deri atëherë ju lëmë nën kujdesin dhe mbrojtjen e Allahut fuqiplot. Wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.